studio ekonomin dhe juridikun në fakultetin PEP në Preshev. Regjistrimi ka filluar. Të ndëruar shikues, mirëmbrëma, po ndisni edicionin qendror informativ në Radio Televizionin Preshev. Ju njohim në vazhdim me ngjarjet kryesore të ditës. Ragmi Mustafa planifikon të ngrejë padi kundër ministrit Vulin për termin që po ju referohet shqiptarve shqiptari. Nga një shtatori të pajisen me tekste shkollore në gjuhën shqipe, nxënësit në login thot Besa Shahini. Murati, me ridefinimin të kufive, forcohet shteti i Kosovës. Vučić ka thënë se Kosova në të ardhmen do të fitoj pavarësinë. Po fillojmë edicionin me lajme më të reja nga vendi. Ragmi Mustafa, kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar, së shpejti do të ngrisë padi kundër ministrit Vulin rreth përdorimit të termit shqiptari për shqiptarët, që po nënshmohen shqiptarët dhe ata po vijnë në rendin e dytë të qytetarëve. Kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar Ragmi Mustafa ka theksuar se është duke menduar që të padis ministrin serb të mbrojtjes Aleksandr Vulin për shkak të përdorimit të termit shqiptari për shqiptarët. Kështu po nënshmohen shqiptarët dhe ata po vijnë në rendin e dytë të qytetarëve. Kjo është gjuafyese e viteve të 90-ta të shekullit të shkuar. Shqiptarët nuk duhen të etiketohen kështu. Kjo gjuhë e Vulinit tregon se ne nuk jemi pjesë e kësaj shoqërie, ka thënë për RL Mustafa. Mustafa ka theksuar se incidentet para furrës së shqiptarit në Beograd janë pasojë retorikës që promovojnë mediat, por edhe disa zyrtarë në Serbi. Vulini dje kishte përsëritur se ndarja me shqiptarët është zgjidhja për Kosovën. Ministri i serb i mbrojtjes ka koqë e përdor termin ofendues shqiptari për shqiptarët. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Ministra e Arsimit të Republikës së Shqipërisë Besa Shahini, pas takimit me Ministrin e Arsimit të Serbisë Mladen Šarčević, nëpërmjet Facebookut thotë se ofruam libra shkollor të sistemit parauniversitar në Shqipëri, të ndryshuara sipas kurrikulës së re, libra të tjerë për bibliotekat shkollore, si dhe ekspertizë kurrikulare ofertë e cila u pranua në parim. Më gjithësisht, materialin vazhdim. Në ambientet e Fakultetit Ekonomik në Bujanovs, dje u zhvillua takimi ndërmjet Ministres së Arsimit të Republikës së Shqipërisë Besa Shahini dhe Ministrit të Arsimit të Republikës së Serbisë Mladen Šarčević. Teme takimit të parit të këtij formati ishte sigurimi i teksteve shkollore për nxënësit shqiptar nga Lugina e Preshevës, të cilët për decenie kanë mungesën e teksteve në gjuhën shqipe. Ministri i Arsimit Besa Shahini ka ofruar të gjitha kapacitetet nga Republika e Shqipërisë që nxënësit shqiptar të Luginës së Preshevës nga një shtatori të pajisen me tekste shkollore në gjuhën shqipe sipas kurrikulave të reja. Në takimin e zhvilluar dje në Bujanovs, morën pjesë edhe kryetari i komunës së Bujanovcit Shaib Kamberi, kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar Ragmi Mustafa, si dhe kryetari i trupit koordinues për komunat Preshev, Bujanovc dhe Medvegj Zoran Stanković. Ndërsa pas takimit, ministra Besa Shahini, nëpërmjet një postimi në Facebook, ka shkruar se me kërkesë të zotrit Ragmi Mustafa, kryetari i Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve në Serbi, dje takova në Bujanovs homologun serb, zotrin Mladen Šarčević, me të cilin diskutuam problematikën e mungesës së librave shkollore në gjuhën shqipe në Serbi. Ofruam libra shkollor të sistemit parauniversitar në Shqipëri, të ndryshuara sipas kurrikulës së re, libra të tjerë për bibliotekat shkollore, si dhe ekspertizë kurrikulare, ofertë e cila u pranuan në parim. Tani duhet të detajojmë realizimin teknik të planit për arsim cilësor në gjuhën shqipe për shqiptarët në Serbi, ka shkruar Shahini në Facebook. Pas takimit të dy ministrat e arsimit, Shahini dhe Šarčević vizituan shkollën fillore në fshatin Bilas, ku u pritën nga nxënësit dhe personeli arsimor. E kryetari i Lëvizjes për Bashkim Valon Morati ka thënë se ridefinimi i kufive forcon shtetin e Kosovës dhe bashkon shqiptarët. Ndjekim në vazhdim një deklaratë të tij. Kryetari i Lëvizjes për Bashkim Valon Morati në një emision në Radio Televizionin Dugagjini ka shprehur mbështetjen e tij për ndryshimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë, me marrëveshje duke thënë se vetëm ndryshimi i kufive me dhunë sjell luftë. Ai ka thënë se verzionet tjera të zgjidhjes janë shumë më të dhimbshme se lëvizja e kufive. Me asociacionin me kompetenca ekzekutive, ne bëjmë një shtet ku pakisa prej 5% zëherë ka në dorë cilësin e stabilitetit të këtij shteti, tha ai.
Kryetari Lëvizjes për Bashkim ka thënë se ndjehet i befasuar me ata që gëzohen që u varros ideja e shkëmbimit të kufive, po gëzohen njerëzit që u varros ideja që Preshevë, Medvegja dhe Bujanovci të bashkohen Kosovës. Si është mundur që ne as le të harruam përgjithsinë ndaj atyre shqiptarëve që kanë qenë pjesë të gjitha proceseve historike në Kosovë? Murati ka thënë se me ndryshim të kufive është e kundërta atyre që po e thonë një pjesë e politikanëve dhe analistëve në Kosovë. Ata që flasin se po prishet shteti i Kosovës duke ridefinuar kufit e Kosovës, unë po them që janë duke i ndryshuar tezat. Me ridefinim të kufive ne forcojmë shtetin e Kosovës sepse marrim pjesën e shqiptarve dhe krijojmë një shtet funksional, tha Murati. Njojmë në vazhdim me informacionet më të reja nga rajon. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se Kosova në të ardhmen do të fitoj pavarësinë dhe sovranitetin në tërë territorin, por jo për shkak se ai do të njohë Kosovën, por për shkak se nuk ka kaluar zgjidhja që ai ofron, pa specifikuar për çfarë zgjidhje bëhet fjalë. Politikologu sërb Boban Stojanović tregon se pas 7 vjetësh në pushtet, nuk ka adër të se cilës Vučić bisedoi për Kosovën, nuk mund të shesë se kusht tjetër mund të jetë përgjegjës në qovë se Kosova në të ardhmen e merë sovranitetin e fituar bi gjithë teritorin, në qovë se a i nuk e bën. A i beson se deklarata e lartë përmendur e Vučićit mund të jetë një shpalje dhe përgatitje një tereni për njojen e pavarësisë o Kosovës, shkruan Gazeta Sërbe Danas, transmeton Lan Kosovë. Stojanović shpjegon se kjo nuk do të thotë që presidenti serb do të nënshkruaj aktin, nuk e dim se çfarë bëhet me negociatat. Stojanović shpjegon se kjo nuk do të thotë që presidenti serb do të nënshkruaj aktin, por kjo do të bëhet nga kryeministra Ana Brnabić. Për 7 vitet e fundit nuk e dim se çfarë po bëhet në negociatat dhe cili është pozicioni i Serbisë, dhe tani rezulton se qytetarët refuzuan diçka që nuk e din se ishte pozicioni i negociues. Më duket se Vučić tani po përpiqet të lahet në një farë mënyre. SBA ka idenë e qartë se çka duhet të parashem marveshja finale mes Kosovës dhe Serbisë. Zyrtar të ambasadës dhe SBA-s në Prishtini kanë thënë gazetës Zërit se e mbështesin dialogun mes Kosovës dhe Serbisë të lecuar nga Bashkimi Evropian. Si pas tëre, SBA-ja dëshiron të shohë normalizim të plotë të marrëdhënieve mes dy vendeve me njëjin ndërsjell. Ditë më parë presidenti i Kosovës Hashim Thaçi e cilësoi të dobët Bashkimin Evropian, derisa kërkoi përfshirjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Pa inkuadrim me SBA si pas kreu të shtetit, nuk mund të ketë marveshje me zëvendeve, por pavarësisht kësaj, SBA-ja do të vazhdoj të mbështes procesin e ndërmjësuar nga BE-ja, kështu ka për të ditur ambasada SBA-s në Kosovë në një përgjigje dhe në Zërit, ku thuhet se marveshje arritur me zdy paleve duhet të jetë pranueshme për të dyja vendet, shkruan Gazeta Zëri. Komisioni ad hoc për hartimin e projekte rezolutës për gjenocidin, krimit kundër njerëzimit dhe krimit e luftës në Kosovë, ka miratuar draft rezolutën për dënimin e gjenocidit, krimeve kundër njerëzimit dhe krimeve të luftës në Kosovë të shkaktuara nga Serbia. Në mbledhjen e komisionit, deputeti Sami Kurteshi foli edhe për takimin e thirrur të hënën nga kryetari i kuvendit për mundësinë e krijimit të një tribunali për krimet e Serbisë në Kosovë, për të cilën tas ai ishte hapi shpejt. Seanca dje ishte hapi shpejt, rezultata është degraduar me veprimin e djeshëm, tha ai, ndërsa Bilal Sherifi tha se çështja e tribunalit dhe rezultatës mund të shkojnë paralel. Le të ndjekim edhe në vazhdim se çfarë temperatura kanë mbretëruar sot dhe çfarë parashojnë sinoptikët për ditën e nesërme. Ndjekim motin për ditën e sotme dhe të nesërmen. Në fund i njohim edhe njerë me titoj të kryesor. Ragmi Mustafa planifikon të ngre padi kundër ministrit Vulin për termin që po ju referohet shqiptarve shqiptari.
Nga një shtatori të pajisen me tekste shkollore në gjuhën shqipe, nxënësit në login, thot Besa Shahini. Murati, me ridefinimin të kufive, forcohet shteti Kosovës. Vučić ka thënë se Kosova në të ardhmen do të fitoj pavarësinë. Të ndërruar shikues, kemi ardhur në fund të këtij edicioni qendror të lajmeve. Gjatë këtyre minutave ishit në shoqëri me mua Artan Malicin. Ndërkaq minuta në vazhdim do të ndisni programin fetar të Radio Televizionit Preshevë për nder të muajit të Ramazanit. Deri në edicionet e ardhshme, mirëmbrëmje.